Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Aida Shtino është një nga gazetarët që do të mbahet më gjatë, pasi prej vitesh ka drejtuar një nga emisionet më të ndjekura në Shqipëri, Njerëz të Humbur. Më pas, gazetarja tha se u dha urdhër që emisioni saj duhet të mbyllej dhe që prej asaj kohe ajo është marrë me projekte të ndryshme. Një lajm për gazetaren ka shkaktuar skandal, pasi mamaja e një djali të sëmur e akuzon drejt për drejt Aidën se i ka vjedhur ndihmat që njerëzit kanë dërguar për djalin e saj të sëmur. Rasti i 37-vjeçarit Gino Merko Hasani u bë publik për qytetarët përmes emisionit të Aida Shtinos. Familjarët e Gjinos, i cili pas një aksidenti në vitin 2021, mbeti invalid, kërkuan ndihmën nga shqiptarët, pasi ata nuk kanë mundësi ekonomike. Mirë po, së fundmi, ata së bashku me 37-vjeçarin, kanë denoncuar publikisht gazetaren Aida Shtino, se ka vjedhur ndihmat që shqiptarët dhënruan për të. Përmes një video live, me një nga figurat e njohura të TikTokut, Kozakun, Elma e Gjinos ka bërë me dije se Aida Shtino ka marrë lekët që shqiptarët kontribuan për djalin e saj në platformën GoFundMe. Teksa Gjino shfaqet në video në gjendje të rënduar shëndetësore, i paralizuar dhe në pamundësi për të folur, Elma pretendon se ka prova se gazetarja ja ka vjedhur lekët. Edhe kur i kërkova lekët që ishim mbledhur nga shqiptarët për Gjinon, më tha që janë mbledhur vetëm 300.000 lekë dhe me këto pagova ambulancën që të çonte në Tepelen. Ajo nuk na dha asnjë lek nga ato që ishin dërguar për ne, ndërkohë që për djalin tim janë hedhur miliona lekë, thot e ëma e 37-vjeçarit. I menjëhershëm ka qenë reagimi moderatores përmes një postimi në rrjetet sociale, të cilin duke se ka lidhur me këta akuzat e bëra kundrejt saj. Aida Shtino shkruan se mos mirënjohësit janë njerëzit më të këqinj dhe se Zoti di çfarë bën me ta. Njerëzit më të këqinj në këtë botë janë mos mirënjohësit dhe sigurisht Zoti e di çfarë bën me ta. I ka lënë aty ose i çon aty ku e kanë vendin që të përjetojnë e të jetojnë pasojat e gabimeve fatale që kanë bërë. Nëse ne duam të ndihmojmë, i madhi Zot na tregon se këta njerëz nuk duhet të ndihmohen, pasi janë ashtu, vetëm për veprimet të tyre që kanë bërë në këtë jetë, shkruan Shtino. Për të treguar se mamaja e djalit të sëmur është mosmirnjohëse, Aida bën këtë krahasim. Një njeri i mirë pa një gjarë për që kishe rënë në zjarë dhe u përpoqë sa ndihmonte e t'i shpëtonte jetën. Gjerpri sa po doli nga zjarri, ju vërsh sulë që ta kafshonte. Njeriu i mirë i tha, po unë të shpëtova jetën, ti po më kafshon. Dhe gjerpri ju përgjigj, nuk duhet të më shpëtoje, sepse unë isha për këtë arsye në zjarë, për ndryshe, kjo është natyra ime, të helmoj e të kafshoj njerëzit e mirë. Atëherë, njeriu i mirë e hodhi sërish në zjarë, e kështu shpëtoj prej ti. Pra, përfundimin nxirreni një vetë, shkroi Aida Shtino në reagimin e saj. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.